Zhvendosja e më shumë se 12.000 emigrantëve nga pika kufitare i Idomeni drejt kampeve të ngritura për ta, ka krijuar një situatë emergjente në Greqi, veçanërisht pas frikës për përhapjen e një epidemie të mundshme. Në çadrat ku qëndrojnë emigrantët janë diagnostikuar dy persona me hepatit A, një prej të cilëve një 9-vjeçare siriane. Ata kanë marrë mjekim në spital dhe nuk ndodhen në rrezik për jetën. Hepatiti A është një virus që transmetohet përmes ushqimit dhe ujit të ndotur ose përmes kontaktit me një person të infektuar. Dhe shfaqet në kushte të këqija higjienike. Por pavarësisht apeleve të përsëritura për largimin nga çadrat në qendrat e pritjes larg kufirit, emigrantët vazhdojnë të bëjnë rezistencë me argumentin se nëse hapen kufit, do ta kenë të pamundur për të kaluar drejt Maqedonisë. Përplasjet mes tyre kanë qenë të shpeshta për ushqim dhe dru zjarri, ndërsa gjendja është rënduar për shkak të rreshjeve të shiut dhe temperaturave të ulta. Megjithatë, vendet ballkanike që kanë mbyllur kufit nuk kanë ndryshuar qëndrim dhe në samitin e ardhshëm të 17 marsit, vendet e Unionit pritet të marrin vendime për menaxhimin e krizës. Nga ana tjetër, as fluksi mbërritjeve nga Turqia drejt Greqisë nuk është ndalur.